Dosja partizani me të pandehur Sali Berishën, dhëndrin e tij Amar Bermaltezin dhe tre persona të tjerë, i kaloi gjykatës posaçme për gjykim. Kjo e fundit todhi shortin për të caktuar gjyqtarin paraprak, ku u përzgjodh Flojera Davidi. Në short u përfshin 10 gjyqtarë të posaçëm. Për eshtin bëri vetëm Irena Gjoka, që deri më tani ka qenë gjyqtare e fazës hetimore. SPA ka ngritur akuzën e korrupsionit pasiv për ish-kryeministrin Berisha, atë të pastrimit parave dhe korrupsionit për dhëndrin e tij Amar Bermaltezin. Biznesmeni Fatmir Bektashi me të njëjtat akuza, si dhe vetëm me akuzën e pastrimit të parave, do të gjykohen të pandehurit Gjimi Begeja dhe noteri Andja Pustina. Nëse gjyqtarja Davidi pranon aktet e dosjes së SPAK, atëherë gjyqi cilësohet i hapur dhe nis shqyrtimin në themeli dosjes. Mësohet se SPAK e ka ndarë me dy fraksione këtë dosje, ku do të vazhdojnë hetimet për pasurinë ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha. Ky i fundi që në fillim ka cilësuar procesin të montuar politikisht, ku ka hedhur akuza edhe mbi gjyqtaren Irena Gjoka dhe prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj. Berisha fillimisht u ndoq me masë detyrim paraqitje, por nga refuzimi i zbatimit të kësaj mase, SPA kërkoi në gjykat vendosjen e tij në arrest në shtëpi. Berisha akuzohet se si kryeministër ka ndikuar në procesin e privatizimit të kompleksit sportiv Partizani dhe përfitimin nga ky proces i dhëndrit të tij Amar Bermaltezi, që figuron të jetë edhe trashëgimtari legal i Trualit.